Ishte një fshat i vogël i humbur mes maleve, aty ku rrugët ishin të ngushta dhe shtëpit të vjetra, ku njerëzit njihnin njëri tjetrin jo vetëm me emër, por edhe me histori. Në atë fshat jetonte një vajzë me emrin Elira, një vajzë e rritur në varfëri, por me një shpirt që nuk e kishte njohur kur dorëzimin. Shtëpia e saj ishte e vjetër, me mure të çara dhe çati që pikonin sa herë binte shi. Babai i saj kishte ndruar jetë kur ajo ishte ende e vogël, dhe nëna e saj punonte tokën çdo ditë për të mbajtur gjallë familjen. Elira ishte mësuar me mungesën, por nuk ishte mësuar kur të hiqte dorë nga ëndrat. Ajo kishte një mënyrë të veçantë të shihte botën, sikur gjithçka kishte një kuptim më të thellë, sikur jeta nuk ishte vetëm ajo që dukej në sipërfaqe. Çdo mëngjes zgjohej herët, ndihmonte nënën dhe pastaj shkonte në shkollë, ku shpesh ishte nxënësja më e mirë. Librat ishin aratisja e saj, një mënyrë për të jetuar jetë të tjera përtej kufive të fshatit të saj të vogël. Në të njëjtën kohë, disa kilometra më larg, në një qytet të madh e plot drita, jetonte një djalë i ri me emrin Ardit. Ai vinte nga një familje e pasur, me biznese të shumta dhe një jetë që shumica e njerëzve mund vetëm ta imagjinonin. Shtëpia e tij ishte një vilë e madhe, me kopshte të bukura dhe gjithçka që mund të dëshiroje. Por pavarësisht pasurisë, Arditi ndjente një boshllëk brenda vetes. Ai ishte rritur mes luksit, por jo gjithmonë kishte ndier dashurinë e vërtet. Prindrit e tij ishin të zënë me punë dhe shpesh e kishin lënë vetëm, duke menduar se parat mund të zavendësonin gjithçka. Ai kishte miq, por shumica e tyre ishin aty për përfitime, jo për shpirtin e tij. Një ditë vere, Arditi vendosi të largohej për pak nga qyteti. Ai donte të gjente qetësi, të largohej nga zhurma dhe falsiteti që e rrethonte. Pa menduar shumë, mori makinën dhe u nis drejt maleve, pa një destinacion të caktuar. Rrugët e çuan drejt fshatit ku jetonte Elira. Ishte një vend i thjeshtë, por me një bukuri të rrallë. Ajri ishte i pastër, njerëzit përshëndesnin njëri tjetrin dhe koha dukej sikur rrithte më ngadalë. Aty ndodhi takimi i parë. Elira po mbushte ujë në një burim të vogël në skaj të fshatit, kur Arditi ndaloi makinën pranë saj për të pyetur për rrugën. Sytë e tyre u kryqëzuan për një moment të shkurtër, por mjaftueshëm për të lënë një gjurmë të pashpjegueshme. Elira nuk ishte si vajzat që Arditi kishte takuar në qytet. Nuk kishte luks, nuk kishte veshje të shtrenjta, por kishte diçka shumë të rrallë, një thjeshtësi dhe sinqeritet që të bënte të ndaleshe. Arditi filloi të vinte shpesh në fshat, fillimisht me justifikime të ndryshme, por më vonë vetëm për ta parë. Ata filluan të flisnin, fillimisht për gjëra të vogla, për jetën në fshat, për qytetin, për ëndrat. Me kalimin e kohës, bisedat u bën më të thella. Elira i tregonte për vështirësitë e saj, por gjithmonë me një buzëqeshje, ndërsa Arditi i tregonte për jetën e tij, që në dukje ishte perfekte, por në të vërtetë zbrazët. Dashuria mes tyre nuk erdhi menjëherë si një rufe, por si një dritë e ngrohtë që rritej dita ditës. Ata filluan të kuptonin njëri tjetrin pa fjalë, të ndjenin praninë e tjetrit si një nevojë, por si çdo histori që duket shumë e bukur, edhe kjo kishte pengesat e saj. Kur familja e Arditit mori vesh për Elirën, reagimi nuk ishte as pak ai që ai kishte shpresuar. Ata nuk mund ta pranonin që djali i tyre të lidhej me një vajzë të varfër nga një fshat i humbur. Për ta kjo ishte një turp, një gabim që duhej ndaluar menjëherë. Ata u përpoqën ta largonin Arditin nga ai, i vendosën kushte, madje i kërcënuan se do ta përjashtonin nga gjithçka nëse vazhdonte atë lidhje. Nga ana tjetër, edhe në fshat filluan thashethemet. Disa njerëz nuk e besonin që një djalë i pasur mund të dashuronte sinqerisht një vajzë si Elira. Ata mendonin se ai po luante me të, se një ditë do ta linte dhe ajo do të mbetej e shkatruar. Elira filloi të dyshonte, jo tek dashuria e saj, por tek realiteti. Ai ishte kjo diçka që mund të zgaste. Ai ishte ajo mjaftueshëm për një djalë si Arditi. Një natë, pas shumë mendimesh, ajo vendosi të largohej nga ai, jo sepse nuk e donte, por sepse mendonte se kjo ishte e vetmja mënyrë për ta mbrojtur veten. Kur Arditi e mori vesh, u thye. Për herë të parë në jetën e tij, ai ndjeu se mund të humbiste diçka që kishte vërtet rëndësi. Ai nuk pranoi ta linte kështu. Shkoi në fshat, e kërkoi dhe kur e gjeti, nuk i foli si dikush i pasur që kërkon të fitoj, por si një njeri që kërkon të mos humbas zemrën e tij. Ai i tha se nuk i interesonte pasuria, as çfarë mendonin të tjerët. Për herë të parë, ai ishte gati të luftonte për diçka që nuk blihej me para. Elira e pa në sy dhe kuptoi se kjo nuk ishte një histori si ato që kishte lexuar në libra. Kjo ishte jeta e saj, dhe ndoshta për herë të parë, ajo kishte një shans për diçka më të madhe se frika. Ata vendosën të qëndronin bashk, pavarësisht gjithçkaje. Ishte një rrugë e vështirë. Arditi u përball me familjen e tij, madje për një kohë u larguar nga shtëpia dhe filloi të ndërtonte jetën e tij nga e para. Elira nga ana tjetër vazhdoi të qëndronte fort, duke mos humbur kurrë veten. Me kalimin e kohës, gjërat filluan të ndryshonin. Familja e Arditit, duke parë vendosmërinë e tij dhe dashurinë e tyre, filloi ngadalë të zbutet. Nuk ishte e lehtë, por ata kuptuan se nuk mund të kontrollonin gjithçka. Një ditë, në të njëjtin vend ku ishin takuar për herë të parë, Arditi i propozoi Elirës. Nuk ishte luks, nuk ishte njerëz të shumtë, vetëm ata të dy dhe një ndjenjë që kishte kaluar çdo provë. Ata u martuan në një ceremoni të thjeshtë, por plot dashuri. Nuk ishte një martesë që u ndërtua mbi pasuri, por mbi sakrifica, besim dhe një ndjenjë që nuk u shua askur gjithçka ishte kundër tyre.
Dhe kështu, vajza e varfër nga fshati dhe djali i pasur nga qyteti ndërtuan një jetë së bashku, duke treguar se ndonjëherë gjërat më të bukura lindin pikërisht aty ku askush nuk i pret.